E ftoj prokurorin që sa ma pak deklarohet për këtë ras, për shkak se po i pengon vetë procesit. Ky është një gjykim kompleks, përfaqësues i familjes së policit Njera Frim Bunjaku. Ne kemi interes që sa ma shpet kryet ky proces, për shkak se drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar, por nuk guxojmë ta bëjmë asnjë gabim procedural në mënyrë që gjykata apelit mos na kthejë në rigjykim. Pra në këtë kuptim, unë mendoj që duhet të shkoj vetë procesi gjykimit. Nuk ka pas vetëm pasoja të rënda për të dëmtuarit, por ka mund të ketë pasoja të rënda edhe për veteranin kushtetues të Kosovës. Sidoqoftë, i kemi 42 persona të cilën nuk janë në drejtësinë e Kosovës, pra janë në arrati. Lajmi i mirë është se gjithë këta, pra 42 persona, janë në kërkesën e kuqe red notice të Interpolit. Pra asnjëri prej tyre nuk mund të alçojë më Serbin, përndryshe do të arrestohet më njëherë. Tash vazhdojmë me gjykim, mbrojtja i pat disa kërkesa rreth printimit apo shtypjes së dokumenteve. Unë besoj që prokuroria nuk ka bërë asnjë gabim në atë drejtim. Në anën tjetër, që të hecë ky gjykim mirë, e ftoj prokurorin që sa ma pak deklarohet për këtë ras, për shkak se po i pengon vetë procesit. Propozimi për të merret mendimi juridik i Gjykatës Supreme ishte i imi, për shkak se ne nuk kemi praktikë gjyqësore për këtë çështje dhe unë nuk dua që dikush të bëj gabim. Besoj që Gjykata Supreme do ta jap mendimin pozitiv, sidoqoftë çfarë do lloj mendimi që ta jap gjykata, ne jemi të obliguar që t'i bindemi atij mendimi.